Ish inspektoria e përgjithshme e Bankës së Shqipërisë Elivar Golemi do të gjykohet më vete nga 14 akuzuarit e tjerë për vjedhjen e 713 milion lekëve nga thesari i shtetit në Bankën e Shqipërisë. Gjatë zhvillimit të procesit ndaj 15 punonjësve të institucionit më të lartë financiar, Gjykata e Tiranës ka pranuar kërkesën e Golemit për gjykim më vete, po ashtu edhe kërkesën e 10 të pandehurve të tjerë për gjykim të shkurtuar. Gjithashtu gjykata rrëzoi kërkesën e të pandehurit Bashkim Xhilaga për ndryshimin e masës së sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Prokurori i çështjes Ramadan Troci në fjalën e tij theksoi se Dorian Çollaku, ish drejtori i emisionit të paras në thesarin e shtetit dhe 9 të pandehurit e tjerë akuzohen për shpërdorim detyre, gjë e cila ka favorizuar edhe vjedhjen në thesarin e shtetit. Ai shtoi mëtej se nëse do të zbatohej ligji, vjedhja do të mund të ndalohej që në vitin 2012. Seanca gjyqësore e radhës do të zhvillohet më 11 dhjetor, ku pritet që prokurori i çështjes të jap pretencën. Skandali i vjedhjes së Bankës së Shqipërisë, ku u vodhën 713 milion lek, numëron 19 të pandehur. Sakaq hetimet mbeten ende të hapura për 4 prej tyre, ku bëjnë pjesë ish guvernatori Ardian Fullani, ish përgjegjës i Arkës Stok Ardian Bitraj, kolegja e tij Mimoza Bruzia, si dhe nipi Ardian Bitrajt Klevis Bejtja.